Nesër mas nesër ti shkon në shtëpi tjetër, pasuni e jetë babës. Do me thonë trem, unë veç për ty do na më qetësua. Jo be për mua motra jem, po ti je tu gabu shumë rënd. Po gaboj unë që s'po të lo me keq përdor pasuninë e babit, a? Në atë pasuni trashëgues kryesor jam unë, jo ti. E, që do nalo pak. Për sa i përket shuplakës, nuk e llogariti punë serioze. A kur të vjen puna te pasunia e babit, edhe me keq përdor ato, qëto kurrë nuk ta fali. Kështu po menon ti, po herët a vonë do të mu pajtu me faktin se nesër mas nesër ti shkon në shtëpi tjetër, pasunia e jetë babës. Ha, mër trem, po budalla që je. Po që nashta s'martuna hiq, qa bën tane? Hajde bën. Edhe mos harro diçka. Nashta unë muj mu martu. Amo ti kurrë nuk mundesh me shly që unë jam qika Luanit. E di që kjo mundet me dhimë, po nuk mund me ndru.